dita të dashur teleshikues. Jemi këtu çdo të diel në emisionin Takim Ndryshe në televizionin AllBuK TV me mua Dafina Rama. Ky emision është një tablo të jetëve të shqiptarve në mbar diasporën. Kemi lidhje të drejtë për drejtë me korespondentët tanë në shtetet përkatëse ku ata jetojnë dhe do na sjellin të rejat e fundit këtu në televizionin AllBuK TV. Do fillojmë pa humbur kohë me të rejat e fundit në Angli. Si që dini, Duka e Edimburgut, bashkëshorti mbretëreshës së Britanisë, prej 73 vitesh, martuar, ka vdekur të premten në moshën 99 vjeçare. Shteti Angles do mbaj zi për 30 ditë, që do të thotë gjitha evenimentet do të anullohen. Flamuri britanik do qëndroj në gjysëm shtize. Mbretëresha do mbaj një zi prej 8 ditësh brënda palatit mbretëror, që do të thotë që të gjitha aprovimet që duan firmën e mbretëreshës do të pezullohen për 8 ditë. Asgjë nuk do të ndryshoj në lidhje me kush do e ketë radhën për në fron, deri në momentin që mbretëresha është ende gjallë dhe mban kurorën e saj. Pra, në lidhje me fronin, asgjë nuk do ndryshoj, vetëm Prince Charles do marri disa detyra të cilët i ati i ti i kishte Prince Philip dhe do i kalojnë Prince Charlesit. Kemi një lajm tjetër, më fakt është një fakt interesant për Shqipërinë. Shqipëria është ndër 10 vendet e para në botë që ka më shumë gra në qeveri. 53% të qeverisë përbohet nga ministrat gra, si që ndishtin edhe në foto. Këto të dhëna janë publikuar nga Visual Capitalist, bazuar në të dhënat e United Nations Women. Pra, Shqipëria është në vëndin e 10 në bot me numërin në të matë të grave në qeverisje. Pra, një bravo qeveris aktuale. Vazhdoj me lajmin tjetër, Jim Belushi, aktori shqiptar në Amerika bërë një Twitter, një cicërim në Twitter, ku ka kërkuar që të shiron të lidhet dhe të, me të gjithë shqiptarët në mbar botën. Pra, kjo cicërim e Jim Belushit është retweetur disa herë dhe shumë shqiptar i kanë shkruar Jim Belushit dhe e kanë përshëndetur atë. Një lajm tjetër, kemi forcat e sigurisë së Kosovës, FSK. Dy kadet të FSK-s janë diplomuar në Akademin Ushtarake Mbretërore Sandhurst të Mbretërisë së Bashkuar. Bëhet fjalë për Iliriana Bunjakun dhe Ardit Deliun. Iliriana Bunjaku gjithashtu mori çmimin e parë në këtë ceremoni si kadetja më e mirë. Akademia Ushtarake Mbretërore Sandhurst të Mbretërisë së Bashkuar është mbajtur ceremonia e diplomimit. Dhe në këtë ceremoni janë diplomuar dy kadetët të forcave të sigurisë së Kosovës, Nëntoger Iliriana Bunjaku dhe Nëntoger Ardit Deliu. Kadetja e FSK-s Iliriana Bunjaku ka marrë dhe çmimin e parë në këtë ceremoni shpata ndërkombëtare, si kadetja më e mirë ndërkombëtare thuhet në këtë njoftim. Urime të dy nëntogerave dhe lajmi i fundit, Royal Air Force është muzeu i cili ndodhet shumë pranë studiove të AllBuK TV. Janë kthyer në qendra vaksinimi. Anglia, ashtu siç edhe Italia, kanë ndjekur këtë shembull ku kanë transformuar të gjithë muzet në qendra vaksinimi. Për shkak se muzet janë mbyllur dhe për vizitorët, ata i kanë kthyer këto qendra të mëdha të muzeve për të vaksinuar popullsinë. Këtë shembull të Anglisë dhe Italisë e kanë ndjekur dhe mjaft shtetet të tjera. Ju rekomandoj të vizitoni Royal Air Force kur të hapet, e cili ndodhet shumë pranë studioveve të televizionit AllBuK TV. Është vërtet një muze mjaft i bukur. Këto ishin lajmet nga Britania e Madhe. Ne do kalojmë tani në Suedi, ku kemi korespondenten tonë, Jetmira Muçaj, e cila është banuese në Suedi, prej disa vitesh ka eksperiencë në projektet ndërkombëtare të financuara nga Bashkimi Evropian dhe koordinatore lokale për Bashkimin Evropian. Përshëndetje Jetmira, faleminderit që jemi në këtë të diel.
Përshëndetje Dafina, përshëndetje gjithë shqiptarëve këtu që janë. Radhë parë dua t'i shpreh, megjithëse një marrëveshje bilaterale dhe nga Ministria e Shqipërisë së Jashtme dhe Londrës, dua t'i shpreh ngushëllimin e familjes mbretërore për vdekjen e princit dhe dua të them që kjo është një traditë Shqiptare, ku ne kemi zgjedhur pikërisht të ngjyrën zezë për të ngushëlluar qytetarët e Bashkimit Evropian, por njëkohësisht edhe në mënyrë të veçantë familjen mbretërore londineze. Shumë faleminderit, Etmira, për ngushëllimin. Si duket si ka qenë kjo javë në Suedi? Çfarë të reja kemi pasur? Po thuaj se tani vazhdimisht edhe kur shkoj në shkollë dhe kur shkoj në praktik që bëj edhe kur ulem në language coffee, po thuaj se bisedat janë bërë monotone, media është bërë monotone, sepse edhe ne si gazetari kemi vështirë tani të flasim, sepse gjithçka lidhet me koronavirus, gjithçka lidhet me pandeminë, me stres psikologjik, me stres fizik, mbyllje dhe izolim total të bizneseve, ndoshta dhe për shumë familje shqiptare të cilët kanë ardhur si azilant ose që kërkojnë leje qëndrimi, është absolutisht shumë e vështirë, sepse të jetosh në këtë situatë ku parimi ose rregulli kryesor është të kesh një distancë për 2 metrash në vendet ku shqiptarët janë si azil kërkues, situata është akoma e vështirë, sepse ata duhet jetojnë bashkë, ata duhet hanë bashkë dhe nuk kanë të drejtë lëvizje për shkak se vendi bashkon çdo ditë më shumë drejt izolimit për shkak të vdekjes më të lartë, por edhe të rritjes së infektimit. Më vjen shumë keq sepse gjithmonë kur hapim këtë bisedë fillon lajmi me pandeminë. Dua të them një lajm shumë interesant dhe shumë i gëzueshëm për t'treguar që vërtet në shqiptarët të jemi një popull që ndoshta kemi vuajtur për shkak të sistemeve komuniste, por pas demokracisë qytetare, zgjuarësia e tyre, qoftë në Europë, qoftë në botë, kalon gjithmonë në pa. Muajin që kaloi, në muajin mars, një film shumë i bukur, Bietesa dhe Shkolla, u shpall filmi më i mirë nga një konkurs që është zhvilluar. Ky është një film dokumentar i cili tregon për jetën në Kosovë në gjatë kohës së luftës në vitet 98-99, ku rreth 200 zënës kishin ndërtuar me plasmas një vend ku ata të mësonin. Kjo tregon situatën e vështirë që ka kaluar populli i Kosovës ndaj luftës, por mesazhi i këtij filmi është ajo që ne shqiptare kudo që jemi munduar të tregojmë. Vërtet ndoshta ne nuk vim nga një ekonomi pozitive, vërtet ndoshta ne nuk kemi kushtet e arsimimit si shumë shtetet e Bashkimit Evropian apo të botës, por gjithmonë kemi treguar që jemi të zgjuar, që duam lindjen, që duam arsimin dhe duam kulturën. Kjo është një mesazh shumë i rëndësishëm. Skenari i këtij filmi është bërë nga Nyhti Betyçi dhe me regji të Ilir Kabashit. Ky film është nga Kosova. Uroj shumë që shqiptarët ta ndjekin dhe pse jo ta blejnë në dyqanet për të treguar se edhe jemi sensibilizues me mesazhin e këtij filmi, por edhe kontribuojmë ekonomikisht, pasi dihet që filmi në Kosovë dhe në Shqipëri ose më shumë kultura nuk është se i kushtojmë shumë vëmendje, më shumë jemi të prirur deri të ndërtimit. Asnjëherë nuk duhet ta harrojmë. Asnjëherë nuk duhet të harrojmë që filmi ose arsimi dhe kultura është uralisë midis çdo qytetari. Duhet ta mendojmë që politika është ajo që i ndan arsimi, kultura i bashkon. Mos e vërtet dhe unë ndoshtoja që është mirë gjithashtu për fëmijët tan të shohin këtë film, të je në DNA të viteve që kanë kaluar dhe moshatarët e tyre se si ata kanë kaluar apo jo. Palëshkëdhim, prandaj kjo është një film dokumentar. Dhe ne shqiptarët, kjo është një gjë që unë e vlerësoj shumë dhe mundohem ta transmetoj. Unë gjithmonë e quaj vetë një ambasador e thjeshtë e vendit tim dhe mundohem të tregoj gjithmonë ato gjërat pozitive që
që ekzistojnë në Shqipëri. Madje shpeshherë miq dhe koleg Lasvendim ka kritikuar pse ti nuk thua asnjëherë diçka që nuk të pëlqen për Shqipërinë. Nuk them sepse nuk ka, për mua është shteti më i bukur në botë, për mua është Vendlindja, për mua gjë më e shtrejtë është fshati ku unë kam lindur dhe jetuar. Dhe unë krenohem me këtë. Po. Shumë shumë mirë, na vjen mirë për këtë gjë dhe të faleminderit edhe për këto informacione që na solle. Patjetër do ridëgjohemi përsëri të dielën e ardhshme. Të uroj një javë të mbar. Gjithashtu, faleminderit shumë. Miropafshim. Do kalojmë tani nga Suedia në Greqi, ku kemi korrespondenten ton Alnila Reshda, e cila është eksperte ligjore në Greqi ku dhe vet banon. Përshëndetje Alnila, faleminderit që jemi ne këtë të diel për të na sjell lajmet e fundit në Greqi. Përshëndetje, uroj në radhë parë gjithë të mirat, shëndet gjithë shtetas bishqiptare ku na dëgjojnë në këtë moment të mbar botën. Përshëndetje edhe ty personale ty Dafina. Atëre, fatkeqësisht u bë një vit që lajmi i parë që mbizotron në të gjitha mediat ndërkombëtare, është lajmi për Covid. Sado që përpiqemi të shmangemi, është e pamundur. Lajmet e fundit për Covid janë që në qytetin e Selanikut që unë jetoj, ashtu se edhe tre qytete të tjera janë akoma në një zonë të kuqe. Qyteti Kozanit, me që kemi shumë bashkëqytetar atje, vazhdon të jetë në zonë të kuqe dhe të kemi jashtëzakonisht shumë të infektuar. Kjo ka mobilizuar shumë qeverinë greke, ka shkuar një komision i posaçëm për të marrë masa akoma speciale. Situata e Covid vazhdon të mbajë në gjendje të ngujuar lëvizjen e shtetasve shqiptar drejt territorit grek. Këto masa janë njoftuar që do mbahen deri në datën 19 prill, kështu siç janë, pra duhet hyn vetëm shtetasit grek. Një lajm tjetër i cili i përket edhe fëmijëve tanë të lindur këtu është që të gjitha, domethënë, depot e farmacive të Republikës Greke janë furnizuar me self-test, pra me testin që mund të bëjë secili në shtëpi. Prioritet për të marrë self-test do të jenë fëmijët e shkollave të mesme, si fëmijët, prindrit dhe mësuesit. Ky është një lajm shumë pozitiv, Davina, se do kemi mundësi të ndjekim nga afër ndryshimin e menjëhershëm larqoft, por do të thënë shenjat e para nëpërmjet self-testit na udhëheqin që të konstatojmë menjëherë shëndetin e një fëmije. Do fillojnë të bëhen dy herë në javë, janë falas, do jepen me numrin e siguracionit të prindit dhe fillon sezoni i shkollës. Le t'ju urojmë fëmijëve tan sukses, kurajo. Janë tepër të lodhur dhe ata, një lloj si ne, janë mbyllur, kanë dalë nga natyra atyre klasike. Një lajm tjetër vjen për turizmin, edhe kjo intereson shumë shtetasve shqiptar dhe shumë shtetas shqiptar tanë që janë të punësuar në turizëm, sepse dim që industria më e madhe e Republikës Greke është turizmi. Atëre, qëri, më falë, urdhëro, më falë se... Po, mëse e sakë që në Greqi, do më thënë, turizmi është mjaft i njohur. Po, por edhe nga bashkëqytetarët tanë që dëgjojmë, kanë shumë kënaqësi që të vinë, vjet kishim 5 milion të ardhura vetëm nga turistët shqiptarë, qoftë për të vizituar njëri tjetrin, për të parë fëmijët e tyre. Prandaj çelja e sezonit për këtë vit, 2021, u njoftuar në 14 maj. Le të urojmë edhe në këtë aspekt të shkojnë gjithçka mbar, sepse të gjitha njoftimet zyrtare i dëgjon për momentin që do të fillojë të hapen shkollat dhe dëgjon Dafina që për 24 orë më vonë këto anullohen të gjitha. Prandaj lajmet, po, lajmet që themi në këtë moment, si ti që e gazetare, por dhe ne që jemi korespondent vulletar, kanë vlerë të përkohshme, do thoshe unë. Nuk është asgjë për të marrë bazë dhe për të shnuar. 14 hapet turizmi, 19 hapen kufi. E me gjitha të, unë besoj se mediat ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në periudhën e Covid, si në Shqipëri, jashtë vendit dhe kudo, sepse kanë informuar në mënyrë intensive këto ndryshime të shpejta, shpeshta të lajmeve dhe të situatave në mbar botën. Do më quaj shumë të vlefshme që të jemi të informuar. Shumë e saktë dhe pikërisht prandaj dhe ne lidhemi çdo javë për të sjellë të rejat e fundit. Normalisht asgjë nuk është definitive. Çdo gjë mund të ndryshojë apo të anullohet ose të vazhdojë, domethënë si të qëndrojë dhe ne jemi këtu për të informuar publikun çdo javë. Shumë faleminderit. Kemi një lajm tjetër, besoj? Një lajm tjetër shumë i gëzueshëm është një lajm i cili tashmë është bërë traditë, thoshja unë, në Greqi. Pavarësisht se u theksua për rastin e fundit ku bashkëqytetarët tanë emigrant, të cilët banojnë në qytetin, të cilët restauruan një kënd lojrash për fëmijët, edhe janë specialistë ndërtimit. Dihet që shqiptarët punojnë shumë në turizëm, në ndërtim, në kuzhinë, edhe sigurisht në bujqësi.
Do me thënë, përsa i përket ndërtimi shtetës si qiptari migrant, në Greqi përmëndet si ekspert, do me thënë për patinime, për izolime, për ndërtime, janë të parët dhe janë super të punësuar në këtë aspekt. Për këtë moment kanë vështirësi, s'diskutohet, sepse diçka është e bllokuar, por këta shteta shqiptar mori një iniciativë jashtëzakonisht të bukur, pushteti lokal i qytetit Lamia, që është 2 orë larg nga Selaniku, i mbështeti fuqimisht dhe shprehu, do të thënë shprehu falënderimet e tij publike për këta të rinj, të cilët restauruan parkun e fëmijëve, ata u shprehën se fëmijët tan kanë lindur këtu dhe fëmijët tan duhet të luajnë në një ambient shumë të pastër, të bukur, por dhe të këndshëm. Prandaj e kishin restauruar me ngjyra shumë gazmore, ashtu sikur se përket moshës së fëmijëve. Një rast i ngjashëm i cili ka emocionuar shumë është restaurimi i shkollës në Kriti. Do gjej më tepër informacion për ta dhe do t'ja transmetoj të shtunën e kaluar. Një grup shqip të shtetasit shqiptar restauruan nga lart deri në obor komplet një shkollë fëmijësh, si dhe me parashkollore, do të thënë riparuan të gjitha defektet e mundshme, ose ato që shkakton vetë koha dhe dimri, dhe ishte një mrekulli të shikoi e Dafina, se si ajo shkollë e bërë nga duart të arta të shtetasve tanë shqiptarë dhe të bashkëtetarëve tanë, përsëri pushteti lokal shprehu entuziazmin e tij, por do përfitoj nga rasti të them që është tashmë e njohur si, do të thënë, si moto në Greqi, nëse ti do japësh shtëpinë tënde ose një ambient pune në shtetas shqiptar, do të japësh në një gjendje pasive, gjysëm të rënuar ose dhe total të rënuar, dhe shtetasi shqiptar këtë ambient pune, familje, biznesi do t'a japi në një formë absolute të restauruar. Kjo tregon një nga kulturat tona të lashta dhe një nga dëshirat tona të mahnitshme, prandaj edhe kur vetëm janë shtetit ëndrat tona ishin shtëpi, për të jetuar në ambiente të pastra, sepse ambienti i pastër tregon një kulturë jo vetëm personale, individuale dhe familjare, por është edhe një virtyt kombëtar. Prandaj e theksoj me shumë kënaqësi që shtetasit grek gjithmonë thonë është kënaqësi, po ja ke dhënë një familje shqiptare, ajo do ta mbajë në mënyrë shkëlqyer, por do ta japi të re fare, thonë shpesh me shumë dashuri. Pa, shumë bukur të dëgjosh se sa profesionist dhe gjëra të bukura që bëjnë shqiptarët dhe aq më tepër në Greqi. Është e vërtetë Anila që shqiptarëve në përgjithësi u vjen në dorësh për të bërë pothuajse gjithçka. E mos harojmë Dafina që shteti ne brezi i parë i emigrantëve ka ardhur në Greqi dhe këtë kemi thënë gjithmonë, ka ardhur në Greqi me arsim të detyruar të mesëm. Pa. Profilizime, me shkolla profesionale jashtëzakonisht forta, mos harojmë Harry Fulc në Tiranë, mos harojmë teknologjike, bujësore, shkollën e ndërtimit, pra a brezi i parë që ka ardhur këtu, ka ardhur me kategorinë mjeshtër. Pra ndaj do punësua me njëherë dhe punësimet e tyre nuk ishin part-time, nuk ishin të përkoshme, po ishin të përhershme. Një punësim tjetër i cili është absolut dhe unë e përmend gjithmonë është për nënat tona, të cilat gratë tona, sepse tani janë nëna dhatovet, të cilat punojnë Dafina në familje. Mund të them se është në shtetësia e vetme dhe e para në përqindje në Greqi, në të cilat punësohet gruaja shqiptare për mbajtjen e fëmijëve. Pavarësisht se kanë ardhur shumë origjina të tjera, do të shikoni që përqindja e parë një e grave të punësuara në familje, në atë që quajm babysitter, ose ndihmës familjare, sepse është ndihmës familjare, nuk përdor term tjetër, në vlecos dhe racist, është ndihmës familjare. Shkon në një familje dhe ndihmon që zonja e shtëpisë t'ia dalë mbar detyrave të saj në punë, por dhe të gjejë një familje të rregullt, gatim, pastërtia. Gratë shqiptare janë jo vetëm të preferuara, por tashmë kanë ato me të vërtetë edhe në rrethin tim familjar dhe shoqëror, që kanë mbyllur 30 vjet punësim në një familje. E kanë filluar me beba, i kanë parë, kanë qenë të porsalindur. Tani ata janë të rritur dhe kanë nipër dhe kjo familje ka pajtuar ose më saktë vazhdon të rinovoj kontratën e punës me ta dhe t'i ketë gjithmonë në shtëpi. Kjo është jashtëzakonisht emocionuese të mendosh që një familje të merr në shtëpi preferon origjinën tonë, origjinën shqiptare dhe thotë gra shqiptare janë nikoqire, janë të pastër, janë të ndershme, janë korrekta, janë fjalë pakta dhe unë flas gjithmonë me emocion për gra shqiptare dhe këtë vit që është 30 vjetori i emigracionit shqiptar në Greqi, ne kemi vendosur që avash një bashkëpunim me të gjitha forumet që aktivizohen në Greqi dhe në Selanik, në apartamentin e Selanikut të veriut Greqisë, të bëjmë diçka shumë të bukur dhe sigurisht që vendin e parë do ta ngrejnë gratë shqiptare, sepse na kanë nderuar me qëndrimin e tyre absolut
si në shoqëri, si në familie, si me punësimet, janë treguar heroina duke mbajtur familjen, punën dhe ka rritur fëmijë të shkëlqyer. Po, shumë e vërtetë dhe janë vërtet shembull për tu marr femrat shqiptare dhe në familje gjithashtu. Faleminderit Anila, ne presim me padurim të dëgjojmë të dielën e ardhshme të reja të tjera dhe zhvillimet e fundit në Greqi. Shumë faleminderit dhe bashkë ju uroj të dielën e ardhshme. Po. I uroj deri atëherë të jeni në radhë të parë mirë me shëndet, miru takofshim dhe do të propozoja online që sa herë të kemi lidhje përveç dy lajmeve, të kemi edhe një karakteristikë të mirë informuar, siç mund të jetë për studentët, siç mund të jetë për diplomuarët, siç mund të jetë për punëtorët, siç mund të jetë, e cila do krijoj avash avash nëpërmjet emisionit tënd të mrekullueshëm, do krijoj edhe një profil akoma më të gjerë dhe më real për situatën e migrantëve këtu, sepse lajmi sot është nesër ndryshon. Ndërsa, duke hapur një tematik të thjesht për mbledhse brenda minutave të parashikuara, do bëj të mundur që shtetas si shqiptar të njihen edhe me jetën tonë paralel që kemi përveç destinacionit, punë, lajme dhe dokumenta. Pikërisht dhe ky qëllimi gjithashtu i emisionit dhe ne do t'ju dëgjojmë me kënaqësi, Anila. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe unë mirë të gjithë të mira deri të shtunën e ardhshme. Mirupafshim. Do kalojmë tani nga Greqia në Maqedoninë e Veriut në Shkup, ku kemi korrespondentin ton Ardonit Ismaili. Përshëndetje Ardonit, faleminderit që jemi ne këtë të diel në Alb UK TV për të na informuar rreth ngjarjeve të fundit në Maqedoninë e Veriut në Shkup ku ti ndodhesh. Faleminderit Afina, përshëndetje ty, përshëndetje gjithë shqiptarëve në diasporë. Maqedonia e Veriut ka disa javë që përballet me valën e tretë të pandemisë COVID-19. Numrat janë në rritje të sipërme, por që javën e fundit ka filluar që situata të jetë në kontroll pas maljes së masave të reja. Nga java e kaluar, Maqedonia e Veriut po zbaton një orë policore që fillon nga ora 20 deri në ora 5 të mëngjesit. Gjithashtu për gjatë kësaj periudhe deri më 20 prill është ndaluar veprimtaria të gjithë objekteve gastronomike, trajnimeve, kurseve, aktiviteteve të ndryshme me grumbullimin e më shumë se 4 personave, si dhe kufizimet të tjera të cilat janë duke u bërë me qëllim që të ketë një zvoglim të numrit të infektuarve me COVID-19. Kjo vjen nga shkaku se ka një përhapje me shpejtësi të variantit britanik të koronavirusit, ndërsa gjithashtu janë kufizimet edhe një hap parandalues për mos grumbullimin e qytetarëve gjatë muajit e Ramazanit që fillon të vi javës tjetër, andaj që autoritetet po bëhen gati që të jenë të gatshme në këtë aspekt. Në aspektin tjetër të pandemisë, atë të imunizimit kolektiv, Maqedonia e Veriut ka filluar vaksinimin masiv të qytetarëve, pra personat të cilët janë mbi 60 vjeç po pranojnë dozë vaksine nga shtëpia farmaceutike AstraZeneca, ndërsa ata të cilët janë ndër 60 vjeç po marrin dozë nga vaksina ruse Sputnik 5. Aktualisht po vaksinohen personat mbi 77 vjeç, gjë që është paraparë sipas planit të Ministrisë së Shëndetësisë, si dhe janë vaksinuar pjesëtarë të ushtrisë, të policisë, zjarri fiksve dhe gjatë javës së kaluar ka nisur vaksinimi i mësuesve nga klasa e parë deri në të tretën, të cilët aktualisht janë në mësim me prani fizike dhe për të cilët është e nevojshme që të kenë dozë të vaksinës. Supozohet që gjatë këtij muaji të arrinë edhe dozat e tjera, si nga Pfizer ashtu dhe nga Sputnik, gjë që dhe nga vaksina kineze, gjë që do të paraqet një vaksinim të vazhdueshëm. Ndryshe presidenti i vendit Sevo Pendarovski ka kërkuar që të mos ketë ndërprerje as pak të vaksinimit dhe njëti të bëhet me intensitet të lartë, që Maqedonia e Veriut ashtu si edhe pjesë të tjera të Evropës të arrijë imunizimin kolektiv në kohë. Në aspektin tjetër politik, është detektuar përsëri një skandal në tekste shkollore në Maqedoninë e Veriut. Tani diskriminimi paraqitet në librin e sociologjisë, në të cilin shprehet që shqiptarët, turqët dhe romët janë popullat e paedukuar dhe për këtë arsye ata bëjnë më shumë fëmijë, rritin pra natalitetin në krahasim me popullatën maqedonase e cila ka natalitet të ulët. Për këtë skandal kanë reaguar shumicë opinionit, opozita, si dhe sociolog të cilët kanë kërkuar tërheqjen e këtij libri nga përdorimi, njëjtë si libri i gjeografisë, në të cilin u ofendonin shqiptarët, ndërsa këtu ka një ofendim më të gjerë pra dhe të turqëve dhe romëve, duke i quajtur si popullat e paedukuar. Ministria e Arsimit dhe Shkencës pritet që javën tjetër të del me një kuptesë në lidhje me këtë problematik, si të të shpjegoj që a do të tërhiqet ky libër njëjtë si gjeografia, po do të vazhdoj i njëjti. Gjatë javës së ardhshme pritet që të kemi një takim me opozitën shqiptare dhe kryeministin Zoran Zaev, në të cilin takim do flitet
zgjidhjes së problemit të shtetësisë, pasi shumë shqiptarë të cilët jetojnë në Maqedoninë të Veriut kanë probleme themelore me pasjen e shtetësisë dhe opozita shqiptare deri tani po mban të bllokuar kuvendin e Maqedonisë me të njëjtin qëllim që kjo problematikë të ketë zgjidhje dhe shpresojmë që javën tjetër shumë shqiptarë do të kenë dritë jeshile për të pasur shtetësinë. Kto ishin ato të dhëna të fundit të cilët kanë prekur Maqedoninë e Veriut. Mjaft interesante dhe shumë faleminderit Ardonit që i solli këto të reja të fundit këtu në emisionin Takim Ndryshe. Bashkë do ridëgjohemi përsëri të dielën e ardhshme dhe unë të uroj një javë të mbar. Faleminderit, ditën e mirë dëgjoni. Mirupafshim. Do kalojmë tani nga Shkupi në Maqedoninë e Veriut në Kosovë, në Prishtinë ku kemi korrespondenten tonë Renata Bakalli. Përshëndetje Renata. Përshëndetje Dafina. Kënaqësi të jemi ju këtë javë. Kënaqësia është e jona, faleminderit që jemi ne këtë të diel. Si është gjendja në Kosovë? Çfarë të reja është të fundit ka ndodhur këtë javë aty ku ti jeton? Këtë javë po e filloj me një lajm të ri dhe të mirë që ka ndodhur në Kosovë. Me 4 prill është mbajtur seanca për zgjedhjen e presidentit të Kosovës, ku me këtë rast me 71 vota për kuvendi ka zgjedhur Vjosa Osmanin për presidente të vendit. Pa. Seanca është mbajtur me 4 prill dhe ka marrë pjesë 82 deputet në këtë seancë. Nuk ishin të pranishëm Partia Demokratike e Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Lista Serbe. Me gjitha të në raundin e tretë të votimit u zgjedh pra presidentja dhe tani pra kemi një presidente të re të vendit. Po, dhe i uroj punë të mbar presidentes së Kosovës Vjosa Osmani. Po, faleminderit. Osmani pra është 38 vjeçare dhe është kandidate e listës vetëvendosje për ku kandidoj për presidente. Vetëvendosja pra si që dini është edhe parti që udhëheq edhe kuvendin edhe qeverinë e Kosovës. Ndërkaq është presidentja e dytë femër që mban këtë mandat pas atij fete Jahjagës. Do të jetë presidente për 5 vite, një mandat pra 5 vjeçar. Osmani tha se do të jetë përfaqësuese e gjitha do të përfaqësoj pra femrat në institucionet shtetërore dhe do të jetë presidente për gjithë vendin, pa dallime politike apo pa dallime të tjera dhe do të jap maksimumin e saj që Kosova të arrijë sa më shumë dhe të përfaqësoj denjësisht vendin tonë. Bukur. Këto ishin lajmet sa i përket zgjedhjes së presidentit, pra që ndodhën në fillim të javës, ndërkaq situata me Covid vazhdon të jetë shqetësuese në vendin tonë. Qeveria e Kosovës dhe Ministria e Shëndetësisë kanë marrë vendim për masa të reja, duke ministri i Shëndetësisë Arben Bitia ka dalë me edhe një herë. Veç pak. Ka miratuar masa të reja dhe ministri ka paraqit masat. Ministria e Shëndetësisë dhe ministri Arben Bitia ka paraqit masa të reja me shkak të parandalimit të përhapjes së virusit, pasi numri ka vazhduar të rritet me të infektuar dhe të vdekur në Kosovë, edhe pse ka filluar vaksinimi tani në fazën e parë ishin vaksinuar stafi shëndetësor, ndërsa tash ka vazhduar vaksinimi i të moshuarve, ndërkaq ministri pra ka vendosë që në këto masa të ju ndalohet lëvizja e qytetarve nga ora 22 deri në 5 të mëngjesit, po ashtu institucionet arsimore publike dhe private vazhdojnë mësimin online, dhe institucionet publike të punojnë me staf esencial në mënyrë që mos të krijohet sa më shumë të evitohet pra stafi i punës, ndërkaq gastronomia i është përzulluar puna nga data 12 deri me 18 prill dhe i është lejuar vetëm shërbimi të punojnë vetëm me shërbimin take away. Po ashtu në këtë mbyllje janë përfshirë edhe qendrat tregtare që janë të mbyllura. Me këto vendime dhe këto masa të reja pra ka
gastronomët kanë shprehur pak natësit e tyre dhe kanë thënë se do të respektojnë këto masa vetëm në këto 12 ditë sa janë caktuar dhe se nuk do të lejojnë të ju mbyllët puna pas datës 18 prill. Pra nëse qeveria nuk i ndryshon masat, atëherë do të detyrohen të bëjnë protesta. Në rregull, me shpresë që mbas datës 18 prill të lirohen disa Po, është dashur të marrin këto masa pasi numri të infektuarve është duke u rritur dhe me qëllim që të evitojnë pra sa më shumë infektimet dhe vdekjet dhe të shohim tash çfarë do të ndodhë pas datës 18 prill me a do të ndryshojë gjendja apo do të vazhdojnë këto masa. Për të tjera do t'ju informoj në emisionin e radhës. Kaq kisha sa i përket lajmeve nga Kosova. Shpresoj që të shihemi për të mira në emisionet e tjera. Patjetër, më mirpresim të rejat e fundit të dielën e ardhshme. Faleminderit Renata. Nga Kosova, miru pafshim. Mirë, do kalojmë tani nga Renata Bakalli në Kosovë te korrespondentja jon Eleni Licaj në Itali. Përshëndetje Eleni, faleminderit që jemi ne këtë të diel në televizionin ABUK TV për të na sjellë të rejat dhe informacionet e fundit në Itali. Më thuaj si ka qenë kjo javë në Itali? Përshëndetje Dafina. Po, java pas bashkëve, normalisht që fillon të lehtësohesh në shumë gjëra, lëvizja e lirë, shkollat u hapën, shkolla e fillore, gjithashtu shkolla media, si që quret këtu, ndërsa shkollat e mesme, superiore, fillojnë nga e hëna, që të jenë në prezencë. Kjo është një gjë shumë e mirë për familjet dhe për prindër gjithashtu. Dhe për mamat gjithashtu, apo jo, që me zi presit të dërgojnë fëmijët në shkollë? Jo vetëm kjo, por edhe mësimi në shtëpi, do me të në distancë, hasë shumë vështirësi, sidomos dhe tek emigrantët, të cilët nuk mundin t'i ndihmojnë dot fëmijët për detyrat, ose sepse këtu në Alto Adige ku jetoj dhe unë, kemi dy gjuhë zyrtare, gjermanisht dhe italisht, dhe shumë e vështirë që fëmija të ndihmojt në shkollë gjermane, pasi tendenca e emigrantëve, sidomos emigrantëve shqiptar, është që t'i vendosin fëmijët t'i regjistrojnë në shkollat gjermane, pa menduar pastaj këto vështirësi që solli pandemia. Gjithashtu, do të thoja që qeveria italiane ka marrë masa për të ndihmuar familjet në vështirësi ekonomike si rezultat i pandemisë, duke nxjerr pra dekrete të mbështetjes. Atëherë, re dito di emergjenca 2021. Duke filluar që nga 7 prilli, deri në fund të muajt, qytetarët rezident në Itali mund të dërgojnë aplikimin për të marrë të ardhurat e emergjensës 2021. Të konfirmuara nga dekreti i mbështetjes, si që raporton faqa zyrtare e internetit e IMS, për të marrë të ardhurat e urgjensës duhet të plotësojnë disa kritere. Kjo mas lejon që familje që janë në vështirësi financiare për shkak të pandemisë të marrin një rimbursim ekonomik për muajt mars, prill dhe maj. Kërkesa mund të paraqitet në IMS, pra Instituti i Zyrës së Punësimit, deri më 30 prill. Gjithashtu për gjithë punonjësit. Thjesht doja të pyesja Eleni nëse e ke këtë informacion, sa është kjo e ardhur që mund t'i vinë në ndihmë familjeve me residente në Itali? Sa është shuma? Kjo shumë varion që nga 400 euro dhe varet që nuk nga të ardhurat vjetore për çdo familje. Në rregull, pa. Gjithashtu, për gjithë punëtorët të cilët punojnë në punë sezonale si hoteleri turizëm, mund të aplikojnë në zyrat e patronatit pranë sindikatave për bonus dhe vlera e këtij për bonus COVID dhe vlera e këtij bonusi varet nga provinca. Këtu në Alto Adige, ku jetoj dhe unë, mund të them që kjo vlerë varion në 2400 euro. Me shpresë dhe të përfitojnë shumë familje shqiptare, apo jo, nga kjo ndihmë. Pasi, shumë emigrantë shqiptarë gjendet vetë pa punë për shkak të pandemisë, llogaritë të COVID. Pasi punojnë në shumica, punojnë dhe në punë stagjonale, pra në punë sezonale, në turizëm, në hotele, në
Gjithashtu, ekziston edhe bonusi i shpenzimeve të 2021-shit, thirrjet për të hyrë në bonusin e shpenzimeve të vitit 2021, të cilat shpjegojnë se si të plotësohet aplikimi dhe dyqanet pjesëmarrëse, mund të këshillojnë në faqet e internetit të komunave që ofrojnë masën e mbështetjes. Shuma e kuponëve të shpërndar varion nga 50 deri në 700 euro. Varet nga vështirësia ekonomike e familjeve, si dhe nga të ardhurat dhjetore të çdo familjeje. Gjithashtu, një tjetër lajmë, Shoqata Iskander do të zhvilloj një takim online bi dialektet e gjuhës Shqipe. Referues kryesor do të jenë shkrimtari Gino Luka dhe Nancy Islami të diplomuar në gjuhën Shqipe. Takimi do të zhvilloj të hënën më 12 prill në orën 19 në platformën Google Meet. Për të marrë pjesë, cili do që është i interesuar, mund të dërgoj një email në këtë adres iskander.skanderbeg@gmail.com. Shoqata Iskander promovon njohjen e lidhjeve midis kulturave, kulturës italiane dhe asaj shqiptare dhe ritrashëgiminë artistike, kulturore dhe gjuhësore. Bukur, shumë mirë. Një tjetër lajm do të thoja është dhe përpjekja e federatave të shoqatave shqiptare në Itali, e cila po bën përpjekje për të njohur vitet e punës emigrantëve në Itali. Pasi pensioni është një drejt legjitime që u takon. Për këtë është formuluar dhe një peticion i cili ka arritur në mbi 10.000 firma nga emigrantë shqiptarë dhe shpresojmë që të arrijmë qëllimit për bashkëpunim të ngushtë me autoritetet italiane, pra ashtu si që bë dhe marrëveshja e patentave. Shpresojmë me shpresë të arrijet dhe kjo nisëm dhe përpjekje. Bukur, mjaft interesante, këto ishin të rejat e fundit në Itali dhe shumë faleminderit Eleni që na i solle këtu në televizionin Albi UK TV. Bashkë do ri dëgjojmë ta dielën e ardhshme. Mirupafshim. Faleminderit juve. Një javë të mbar. Mirupafshim. Gjithashtu. Mirupafshim. Do kalojmë tani nga Italia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ndodhet korrespondenti ajon Blegina Kananaj, e cila do na sjelli të rejat e fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje Blegina. Përshëndetje Dafina. Faleminderit që jemi ne këtu të diel për të na informuar rreth ngjarjeve të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku dhe ti vetë ndodhesh. Si është gjendja e COVID-19 në Amerikë, duke qenë se Amerika është një nga vendet më të prekura dhe me numër më të lartë të vdekshmërisë në rreth COVID-19. Shtetet e Bashkuara udhëheqin botën me mbi 30.9 milion raste të konfirmuara dhe mbi 559 mijë vdekje totale sipas të dhënave të qëndrës për koronavirusin. Që nga data 8 prill 2021 e vitit 2021, më shumë se 30 milion raste të COVID-19 janë raportuar nga qendrat për kontrollin dhe paraanalizimin e sëmundjeve. Ndërkohë, në shkallë kombëtare, rastet e COVID-19 ishin në rënje të vazhdueshme për afërsisht 10 javë. Tendenca po ndryshon dhe rastet janë rritur gjatë 12 ditëve të fundit. Trimet në spital gjithashtu ishin në rënje, po tani shikojmë një rritje prej 4.8% nga pelurja më pashme, 7 ditore. Numri me satar i vdekjeve vazhdon të bjerë në të gjithë vendit, ndërsa skala vaksinimit vazhdon të rritet kombëtarisht. 33.1% e popullsisë sa marrë të pastën një dozë të vaksinës në New York State. Ky është informacioni që pjesa më e madhe e popullsisë së Amerikës është vaksinuar me të paktën një dozë. Me të paktën një dozë, është e njëjta pothuajse strategji që dhe shteti britanik po ndjek, po vaksinon shumicën e popullsisë me dozën e parë të vaksinës. Mirë, me shpresë që po. U theksohet që programi i vaksinimit i është përmbajtur mbi 108 milion amerikan e kanë marrë të paktën dozën e parë të vaksinës. Mjaft mirë, pra duket që amerikanët që nga pro vaksinimit të COVID-19. Mirë, Blegina, shumë faleminderit për informacionit rreth situatës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lidhje me COVID-19. Kemi ndonjë lajm tjetër? Atëherë kemi për një shqiptare, origjin nga Shkodra, që ka ndërtuar karrierën
e saj në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe bëhet fjalë për Gjilberta Luçaj, e cila është violoncelliste nga Shkodra. Atëherë, Gjilberta Luçaj po vijon karrierën e saj si violoncelliste në SBA. Është larguar nga Shkodra me një bursë studimi dhe tashmë jeta e saj është vendosur në New York. Gjilberta tregon se ka dhënë mbi 100 koncerte për shqiptarët në mbar Amerikë, si dhe është angazhuar në të gjithë eventet e diasporës. Është lindur dhe rritur në Shkodër, ka ardhur me bursë për të studuar muzikë. Ka studuar me profesorët më të mëdhenj, ku ka marrë detyrimet Grammy. Ajo ka filluar në moshën 14 vjeçare, të mësoj piano, po për arsye ekonomike, ka ndërruar pozicionin për violoncel, se të ishte një instrument me zë më të bukur. Çfarë do të thotë jesh muzikante në New York? Tregon që ka studuar shumë për të arritur sepse konkurenca është e fortë në të gjithë botën dhe këtu bën karrierat me famë botërore. Kam studuar shumë thotë sepse asnjëri që kisha afër nuk më ndihmonte. Ka pasur fat dhe vullnet të madh për të arritur pikëfynimin të karrierës. Kur ishte në shkollë ka fituar një konkurs të madh për muzikantët dhe ka përfilmuar në vitin 2001 që ishte një ëndër për të gjithë muzikantët në atë kohë. Është angazhuar gjatë këtyre viteve për të gjitha koncertet bamjesisë. Ndërkohë, ajo është prehet sepse është incizuar në një album që del në të gjitha platformat muzikore, në Twitter, Spotify dhe kënga muzika e saj ka dalë në 5 prill të vitit 2021. Do me thonë, e gjithë pjesa e saj e muzikës. Pa. Është shprehur që tu ka vend për të gjithë, ky është vendi i mundësive për të gjithë ato që ndërrojnë Amerikën. Pa, ky është interesante. Dhe urojmë suksese violinistes shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe lartë e më lartë dhe t'i plotësojnë të gjitha ëndrat e saj. Besoj se kaq ishin informacionet në Amerikë? Po, ishin shumë informacionet e fundit. Shumë faleminderit Legina që ishe me ne këtë të diel dhe bashkë ridëgjohemi në emisionin e ardhshëm, të uroj një javë të mbarë dhe miropafshim. Faleminderit Afina. Këto ishin të rejat e fundit në mbar diasporën, si që ndoqët ne kishim lidhje të drejt për drejta me Suedin, me Greqin, me Shkupin, me Kosovën, Italin dhe Amerikën. Nga unë, Dafina Rama, ju uroj një javë të mbar dhe ridëgjohemi përsëri të dielën e ardhshme. Miropafshim.